Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve në televizionin publik të Kosovës. Zëdhënësja e NATO-s, Ana Lungescu, ka thënë se Alianca Veri Atlantike i merr shumë seriozisht ngjarjet në veri të Kosovës. Si pasaj, kfori po merr të gjitha masat e nevojshme për të siguruar një mjedis të sigurt për lirinë e lëvizjes për të gjithë komunitetet në Kosovë, siç autorizohet me rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Në një postim në Twitter, ajo tha se angazhimi i kforit për ta zbatuar mandatin e tij është i palënkundur, siç tregohet nga vendosja e fundit shtesë prej 500 trupash. Gjithashtu, NATO-ja u ka rikujtuar palëve obligimet e tyre ndaj kforit si pas marveshjes teknike ushtarake, e njohur ndryshe si marveshja e Kumanovës. Prezidenti i Kosovës, Vjosa Osmani, po qëndron në një vizitë zyrtare në Berlin. Ajo tha se në kuadër të marginave të SWOG Berlin 2023, ka takuar dhe presidentin e Gjermanisë Frank-Walter Steinmeier. Me homologun e saj Osmani tha se pati rastin që të diskutoj për zhvillimet e fundit në Kosovë. Në frymën e marrëdhënieve të shkëlqyera Kosovë-Gjermani konfirmuan gatishmërinë për bashkëpunim dhe koordinim të vazhdueshëm në dobi të paqes dhe stabilitetit rajonal, ka shkruar presidentja në Twitter. Deputetja e Parlamentit Britanik Alicia Kearns ka reaguar pas sidhjes Departamentit Amerikan të shtetit që Serbia t'i liroj me njëherë dhe pa kushte tre policët e Kosovës. Kearns thot se e mirë pret një reagim të tillë të SBA-s që konfirmon dalimin e paligjshëm të tre policëve të Kosovës me akuzat e rreme. Ajo ka thënë se pavarësisht kësaj, ndëshkimi i shpejt u bë vetëm për Kosovën. Kryeministri Albin Kurti gjatë javës arshme pritet të vendos nëse do t'i përgjigjet pozitivisht ftesës së përfaqësuesit të lartë të Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri, Josep Borrell, për takimin me presidentin serb Aleksandar Vučić. Sipas të parit të ekzekutivit, takimi fillimisht është para parë të mbahet më 22 qershor, por që pastaj ishte shtyrë për datën 23. Kurti ka rritheksuar se marveshja bazike nuk po zbatohet nga Serbia, derisa është shprehur se qeveria e Kosovës është e gatshme për takimet të nivelit të lartë. Qeveria e Kosovës ende nuk i është përgjigjur ftesës së përfaqësuesit të lartë të Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri, Josep Borrell, për takim me presidentin serb Aleksandar Vučić në Bruksel. Kryeministri Albin Kurti ka thënë për medje se do të vendosë gjatë javës së arshme nëse do të marrë pjesë në këtë takim. Njëherë u tha data 22, pastaj u tha data 23, pastaj data sërish 22. Unë do ta diskutoj me ekipin tim dhe me siguri që do t'i japim një përgjigje në fillim të javës së arshme. I pari ekzekutivit tha se është i gatshëm për takimet të nivelit të lartë, ndonëse ngriti kritika se marveshja bazike nuk po zbatohet nga Serbia. Unë jam i angazhuar, por ajo çfarë po mungon është sekuencimi për zbatimin e plot, pa vonesa dhe pa kushte i marveshjes bazike dhe i aneksit të implementimit. Një sekuencim i cilit do të ishte i balancuar dhe fair. Këto komente kryeministri Kurti i bëri pas homazheve te parku memorial të pagjeturit në Prishtinë. Ministri i Brendshëm Xhelal Sveçla ka njoftuar se është arrestuar nga policia e Kosovës në Jarinje dhe një sulmues i gazetarëve në veri Dalibor Spasić. Përgëzoi njësitë të përkatëse të policisë për efikasitetin dhe punën e vazhdueshme me qëllim të vendosjes së rendit dhe ligjit në çdo cep të Republikës së Kosovës. Në vendin tonë demokratik, aktet kriminale nuk kalojnë pa pasoja. Këtë duhet ta dinë edhe ata për të cilët nuk ka pasur pasoja ligjore për gjithë këto vite, ka shkruar Sveçla mes të tjerash.
Policia Kosovës ka demantuar pretendimet se ka rrahur dy persona gjatë një ndalimi në rrugën Izvor-Bajnska, përkatësisht në komunën e Zveçanit në veri të Kosovës. Kjo u tha mes tjerash në reagim, duke shtuar se gjatë këtij ndalimi nuk ka pasur sjellje jo profesionale policore. Reagimi i policisë së Kosovës vjen pasi lista serbe, partia kryesore e serbeve në Kosovë, akuzoi policinë e Kosovës se ka keq trajtuar dy të mitur vëlla e motër. E në raportin 24 orësh të policisë së Kosovës thuhet se një shtetasi i Shqipërisë është sulmuar me gur nga disa persona në Zveçan. Bëhet e ditur se personit të sulmuari është dëmtuar dera e kamionit dhe se sulmuesi deri më tani të panjohur për policinë e Kosovës. Janë larguar në drejtim të panjohur. Rasti është në procedur hetimore, thuhet tutje në raport. Një vetur betarga të Kosovës është aksidentuar në rrugën Shkop-Blac, e cila ka humbur kontrolin dhe ka rënë në lumin Lepenc. Ministria e Brendshme e Maqedonisë së Veriut ka konfirmuar për RTK-n se në aksidentin e pasdites së djeshme, nga kjo ministri është njoftuar se në veturën e aksidentuar me targa të Kosovës kanë qenë 4 persona, njëri prej të cilëve është shpëtuar dhe është dërguar në spitalin në Shkop, ndërsa për momentin po vazhdojnë kërkimet për 3 persona të tjerë. Ministri i Punëve të Brendshme Gjelal Sveçla, i shoqëruar nga zëvendës ministri i Punëve të Brendshme të Maqedonisë së Veriut Nazim Bushi, kanë shkuar në vendin e ngjarjes. Reshjet e shiut kanë shkaktuar dëme në kulturat bujqësore në Ferizaj. Një fermeri janë shkatruar 3 hektarë me dredhëza në vlerë deri në 100.000 euro. Në komunë thonë se kanë darë një fond për kompensim. Shiu që po bie pa ndërprer tashe disa ditë ka bërë që fermerit Bujar Bytyqi t'i shkakton dëme të mëdha në të mbjellat që ka, sidomos në atë të dredhëzës. Edhe na ka bërë dëme shumë të mëdha, sidomos në dredhëz. Se dredhëza është e ndihshme ndaj lagështisë. Edhe unë kam dikun 3 hektar dredhëz në fushë të hapur dhe kam 6 hektarin serr. Çdo herë shi as kalon shivim me vjel, kreti ka kolbën, pe kolb njëna tjetrën, edhe ato dvershka është halo pe kolb, dhe kështu që kemi dëmet të i për të moja. Bytyqi thot se dëmet janë mira euro, por shpreson që të gjenden format të kompensimit. Dëme ka ofër 100.000 euro, se dëme honë bi 30 ton e këte reqet, drez. Edhe si vjetë ka dhe qëmim bukur të mirë, dëme honë është 2 euro mbi 2 euro kilogrami. Në komunë thanë se në bugjet janë para par mjete për kompensim të dëmeve. Në kategorinë e subvencioneve kemi ndarë 50.000 euro për pagesat e këtyre domëve, me qenë se Ministria e Bujqësisë më nuk kompenzon dome, neve do të mundohemi që se cilin prej fermerve që ka pësu dome nga fatkesit natyrore të dalim të vizitojmë, të vlerësojmë domin dhe t'ju kompenzojmë me mundësit tona bugjetore që kemi si Drejtori e Bujqësisë. U bë ditur se të reshurat e shiut kanë ndikuar edhe në mbjelljet pranverore. Por rreshjet e fundit të shiut pos vërshimeve sollën edhe të mira. Pas një periudhe të gjatë është mbushur maksimalisht liçeni i Badocit. Rjeta Mjekus dhe dhënë se në usjelsin Prishtina tha se pas arritjes maksimale të nivelit dhe të ketë ujtë të mjaftueshëm për pije gjatë gjithë verës. Vestinën e verës rritet edhe numri i insekteve, sidomos i mushkonjave, të cilat shpesh janë shqetësim për qytetarët. Por pavarësisht përgatitjeve teknike dhe operative nga komuna e Prishtinës për shkak të kushteve atmosferike, ky proces ende nuk ka nisur në kryeqytet. Kushtet atmosferike kanë bërë që dezinsektimi i hapësirave në kryeqytet të mos filloj ende. Por çfarë thon qytetarët për këtë situatë pasi është rritur numri i insekteve? Janë paraqit insekte më tepër për shkak të rreshjeve të vazhdueshme dhe nuk është ndaj të lë shumë e madhe, po sigurisht firmat ose subjektet të cilat e kanë menaxhuar këtë çështje, po edhe në qytet atje, është mirë të kujdesen më shumë. Qyteti është i gjengur, as bubat as miskyjet. Tash ka së dolë. Por e shka se do tash, në kuhu kom për pora, e shkur. E tash ka kemi bu,
Buba, do të mi dru. Kanë nis, kanë fillu, më shfas për jo në masë madhe, edhe besoj që i këto ditë në dështë ndërmerë dishka komuna edhe për dezinfektimin e tyne, së kjo ka qenë veç traditë, gjithëheri kanë bë sfërkatjen ndaj insekteve, ndaj këtyne. Dezinsektimi ende nuk do të filloj. Drejtori i shëndetësisë Izet Sadiku, ditë më parë për RTK-n bëri të ditur se dezinsektimi nuk mund të ndodhë deri në përmirësimin e kushteve atmosferike. Shikues nderuar, ne pam një histori për tragjedin pasagjerës që transportonte 120 udhëtar dhe anëtar të ekipazhit, i cili mori flak në brigjet e Filipineve qendrore, dhe kështu thanë pra zyrtarët e rojës bregdetare të Filipineve. Në edicionin e radhës ne do ta shohim edhe historien për Brazilin. Nderuar shikues, kjo ishte e tëra për këtë edicion. Miropafshim pra sërish në edicionin tjetër.